lutem, nuk pranoj në asnjë rast të ketë një diskutim skenash të këqija të tifozëve shqiptar. Po të shesh në Dortmund, po të jesh në Hamburg, po të jesh në Düsseldorf, po të kesh në Francë, në Lyon, në Marseille, edhe në Lens, do ta kuptosh që apo çdo klub shqiptar që jeton gjatë nëpër Evropë për tuaj të ndeshjeve, tifozët shqiptar janë tifozët më festiv që ekzistojnë në sot në Evropë, sidomos në Ballkan. Tifozët shqiptar kur nuk kanë një problem. I kam parë kërcejnë dhe të pëndojnë me tifozët italian, pavarësisht ishin 20 tifozët italian edhe 20.000 tifozët shqiptar, po gjithse si ndjeshin si në shtinë të tyre, ndjeshin si për krau. Ajo që duhet të them që shqiptarët me serbët nuk i lidh asgjë. Serbët janë halli më i madh i futbollit evropian. Ata do të bash brenda gardit të tyre, atë gardin e tyre që kanë dalë gjithmonë ta zgjerojnë, po nuk binte që i takon ai gardit. Sado që ta kenë ai gardit, nuk kanë drejtë me dalë jashtë. Me tregu botën se si duhet të jetoj, apo se çfarë duhet bëj, siç kanë tentuar gjithmonë me këto luftat e tyre kafshërore, po edhe në tani edhe në botërorë të kaluar, edhe në evropian të kaluar. Po të them, të flasim për tifozërin apo për kombëtaren më të dënuar të UEFA-s në histori. Është një kombëtare e cila një tifozëri e cila nuk e njeh bashkëpunimin, bashkëtesën, nuk e njeh festën, nuk e kupton që futbolli është festë. Ata janë njerëz të cilët realisht, po ta them, janë ushtras politik, organizata kriminale që marrin peshin në petkun e tifozëve. Si Crvena Zvezda, si Partizani Beogradi, janë skuadra që përdoren nga politika në mënyrë agresive. Ndaj po them që nuk ka si paralelizëm, sepse edhe atje që në ngjese kishën që kanë bërë Romuën me përballë tifozëve anglisë, që na ardhin paqe me tyre pipira, ta burrat kanë ardhur të armatosur për të bërë luftë. Dhe pastaj kur marrojnë lufta, që i kapi policia, tham, na provokon shqiptar. A të gjejë këtë punë. Mirë, e kuptova, por Shako, ndërkohë ka nisur një procedim disiplinor nga UEFA ndaj Shqipërisë. Si të duk ky vendim dhe për çfarë ka lidhje? A ka lidhje edhe me simbolet e UÇK-s në stadium apo jo? Pyetja fundit, do të flet lirë. Po jam ajo është një bas një personi, një shqiptar që futet fushë, kjo quhet procedim, të mos mos ta shpërndajmë. Vetëm për këtë, vetëm për atë shqiptarin. Okej. Do flasësh për gjithë këto. Për gjithë këto krime, për gjithë këto vrasje, për gjithë këto tentativa vrasje, mos e bë paralizëm me futbollin, të lutem. Jo, nuk po bëj. Ka studuar një procedim për këtë zotrin që bëri këtë hyrje fajsore në fush, bëri atë shqiponjen me një nga djemt tan, edhe ja kaq. Edhe e mbajtën djem policisë, sot e kanë liruar. Ja ky. Po çash shqiptarët janë njerëz në fest, në paqe, nuk e njohin, ne nuk kemi shkuar ndonjëherë në njërin shtëpi, edhe 2000 vjet. Ti themi dinë nga shtëpia jote apo kjo shtëpia jote më takon. E qartë. Pari futbollin lam. Ta njerëzit kanë lindur në Amerikë gjysma dhe në Gjermani gjysma aty që ishin dje partie në stadium. Okej. Okay. Nuk është se kanë asnjë ndjenjë agresiviteti, janë zero agresivitet, zero. Dakor, ti je optimist e fundit, vetëm dy fjali, je optimist për ndeshjen e të mërkurës me Kroacinë. Po sigurisht, edhe në evropianin e kaluar, po themi gjë, po shikoj që po mundet nga 3-0 e nga 3 skuadra të forta të mëdha këtu në këtë evropianin, Shqipërinë e mundi 2-1 dhe po ta kishin shënuar ai Reymane atë golin, sot do flisim që ishin heroj ata futbollistët shqiptar. Ata janë heroj edhe ku nuk fitojnë, se e devion portieri me shpinë. Unë kam besim që Shqipëria nuk do iki nga ky kampionat, ashtu siç nuk iki nga evropiani i Francës, pa lënë një gjurmë, pa marrë diçka. Pa marrë diçka. Çfarë mund të marrim? Shumë. Shumë. Paktën një fitore. Të paktën një fitore. Okej, okay, dakord. Në fakt një gjë historike e lam, atë golin më të shpejt në historinë e evropianit. Në sekondat e para. Po, jo vetëm atë, kemi lënë tifozërinë deri tani. Jo vetëm të gjërat negative, edhe nuk të gjërat pozitive. Deri tani në asnjë stadium, për ashtu Gjermani që është shtëpi vet, asnjë tifozëri nuk ka qenë brenda një stadiumi